Ja ku jemi bashkë në këndin e gatimit, mirë se erdhët, Anvisa, zonja që jeni tani para ekranit të News 24. Mirëmëngjes, zonja Vjollca. Mirëmëngjes, ju përshëndesim të gjithëve, mirë se erdhët emisionin tonë. Sot do të përgatisim një... Shiko, mund t'i themi në shumë dialekte, për shëmbull. Andi nga përmeti nga jamun i themi jani me para. Dikush mund t'i thotë sup, po unë mendoj që nuk është sup, se është pak më kalorike, është pak më e rëndë se një sup që duhet jetë e letë. Në veri themi qervish, me pak ndryshim, që në qervish është baras me qullin me harra. Por, ne nuk duha bëjmë qullin me harra, dhe pse ndoshta janë të gjithë këto përbërës për të bërë dhe qullin me harra, unë personalisht kërë e bëjë qullin shqip për flasë, qullin me harra është gatim tradicional, i hedhe dhe qumësh. Do më përveç këture përbërësve që kam këtu, do të shtoj mjelin dhe e shuaj dhe me pak qumësh. Jo, sot do të bëjmë thjesht fare. Jahni është në një trajt pak më të hollë, jo shumë për e plot, me arra. Përbërësit për të realizuar këtë recet janë një kile purë, jo në i purë e madhe, për 4 persona është e mjaftushme. E kemi prerë, kemi pastruar njerë, e kemi prerë, e kemi larë, dhe e kemi lënë në zjarë që të valoj për 20 minuta, 30 maksimumi për arsye se do të vendosim dhe pak në furë. Na duhet gjallë, na duhet fillimisht 3 lukë gjallë, për të kaurdisur 3 lukë mjellë, ta bëjmë mjellin pak të kuqë, dhe një lukë në fund fare, pra ndaj është shkruar 2 herë në tabelë, për ta përvluar një qikë me piper të kuqë. Kemi këtu 80 dhe në 100 gram arra, të cilat nuk i kemi grirë me dorë, por i kemi shtypur që arra të nëziri qikë të vajnë e saj. 4 thelpi hudra, për në një që e do akoma më shumë mund të ashtoj, sepse pula e mban hudrën, sa do që t'i shtosh e mban. Kemi një lugë piper të kuqë, kryp pa tjetër, kemi pak uthull, si pas shies e reguloni vetë 2-3 lugë, dhe piper të zi. Këto janë përbërësit që do të realizojmë këtë recetë. Pra, këtu kemi vendosur pullën dhe si që shikoni, pulla ka valuar. Tani, do të heqë pullën që këtej nga tengjerja, lëngun e pullës, si e kam zjerë? E kam derdhur një ujë në 5 minutën e parë. Në basi e kam larë, e kam derdhur ujën e parë të pullës. Për të larguar dhe shkumë. Pastaj, e kam, si që shikoni, do njerë këto pullat shkumojnë e bëjnë shumë. Unë di që kur janë jo të freskë ta shkumojnë. Si që shikoni, kjo është e dukshme që pulla jo nështë e freskët. Ne, zë produkt në fakt e sjelim të freskët në emision, sepse sigurisht që duham që ti kemi të shishme të sukseshme recetat tona, edhepse Anvisat në njëherë për shumëll mund t'i kenë në frigorifer për disa kohë dhe nuk atë në një gjithë të keqe, ato do të zjenjë dhe t'i gatuajnë bashkë me përbërës të tjerë. Tani, atë qafën unë nuk e vura, vura vetëm pullës, kemi vetëm pjesët të kofshve, bardha dhe të kofshve. Nuk do t'a thaj shumë, i hedhë këtu dhe pak fare lëngë edhe një qikë fare gjallë. Do të lërë sa të marrë pak një ngjyrë të kafe. Sa të marrë një qikë ngjyrë, ja, pak fare që mos në thahet. Edhe jo në temperaturë shumë të lartë, kontrolohet qikë temperaturën, niki, 180 grade. I hedhë pak fare gjallë. Gjallë, gjallë vitamë. Nga si për copave të pullet. Të më thëmë është e logaritur, ke ajo pjesa që se mund tre lukëshi, jo më tepër. Kaj se i rrutullojmë, ose i lyhe një qikë këshu. Edhe pse, kur e vendosim pullën që e pjekim, nuk e heqim lëkurën, pasaj sigurisht kur e konsumojmë, nuk është e shëndetshme që ta konsumojmë lëkurën e pullës. E vendosim. Dhe tani do të fillojmë, të bëjmë atë pjesën e të plotësojmë, të jahnin. Pra përbërësit i kemi mbi tryez, kemi arat, udrat, piperin e kuq, kryp, miel,
piper të zi dhe 2-3 lugjele uthull. Këtë ishim për bërësit, punën e kemi vendosur për të pjekur dhe me qatë anisim. Në një broke do të më mbushësh qik ujtë të nxehtë, se duhet kontroluar her pas here. Këtu do të hedh pra, fillimisht gjalpin. Miell, divela, që kemi thënë dhe kemi përsëritur, është për përdorim universal. Për mbëlsira. Për mbëlsira, për gatimet që do të bëjmë tani. Por gjithçka, mjafton të mbani divelën në shtëpi dhe suksesin e kemi të garantuar. E shkrim gjalpin. Nuk po e vendos lugën. Sa lugë miell do përdorim? 3 lugë gjellë, po jo, me shumë majë. 1, 2, 3. Them që është mjaftushë. Për të bërë një jani. Nëse do të bënim pastaj pash qurë me ara, po qervish me ara, do të hidhim qikë më shumë. Mirë, do të zverdhë është të zojnë vëllë, sa do të japë është një? Do të zverdhë, ma di do të japë edhe pak fare ngjyrë. Tjetë pak si kafe. Nuk të talë të barë. Po, tjetë mi disë kafes dhe të kuqërem. Kësë kështu që na duhet një qikë kohë për këta. Më duhet edhe pak fare gjallë. Edhe një qikë fare gjallë, pëse që të kemi të garantuar mos të na... Nuk jo dhe tre lugë, herën e parë, jo dhe qikë më pak. Që të kemi të garantuar, mos të bëhet kokla hokla, mjëmri duhet të zjej mirë në gjallë. Shiko, por në një nga ambisat që nuk i ndodhe gjallëpi në shpi për momentin, më i ka pak gjallë. Mund të bashkën dhe në vajulliri. Mjafton që të hedhe një qik vajulliri dhe mjëmri e mbanë, nuk ka absolutisht asgjë keqe, ja. Ja, qik. Që t'ja u garantoj këtë, nuk është fare gabim. Ja. Kështu duhet tjetë mjeli me gjalpin kur e ka urdisim. Tani do presim një qikë, se nuk ka shion dhe po ta shohi ma shu të bardhë. Edhe pse në do të hedhim gjalpin, do ta përvlojmë në fund me gjalp edhe me piper të kuq, por se mos më shpëton kjo detaj. Asnjëherë piperi nuk duhet të rrish shumë gjatë. Shkriu gjalpi. Në të nxijet ajo. Po, bravo. Nxijet, hidhërohet. Shkriu gjalpi, mjafto sa të shkrihet, i themu me gjuhën time. Shkrihet edhe piperi. Po? Sa të fluskoj, e heqim se i ndryshon shia, pa tjetër dhe edhe ngjyra në temperaturë. Japim pak ngjyra atërë dhe jahnia. Po, jë. Me jahni mund të bëjmë kështu, jo, edhe me arra mund të bëjmë, po e përdorim shpesh unë për shumull qoftet, zakonisht i bëjmë me qik jahni. A, duhet bëjmë të qullin atë të jahni dhe bëjmë dhe shoqyron qoftet me arra edhe... Ka pas raste, po shumitën e rasteve pa arra e bëjmë. Dëmënon, kur kam një që po bendohem qatë bëjmë, nuk kam perime në shpis, kam asgjo se mund të kemë dy patull gjanë, qatë bëjmë. E nëj grusht arra kemi nëjherë në shpisa, anë visat e sajojnë të gjë. Pa. Êshtë shumë shishme, shumë e mirë, pëse jo. Dhe në ditë të ftohtë a shkonë shumë. Êshtë e vërtet. Ja, mjeli sa po filloj të zverdhët, tani duhet imi shumë të kujdeshëm, se në temperaturë qofte dhe mesatare, mjeli, kër e kemi duke e ka urtisur këshu, me njëherë mund të ndryshohet në gjyra nëse ne nuk e trazojmë vazhdimisht. Pra gjithë sekretin ka përshtypjen e jahnis është të kjo pjesa e mjelit dhe fakti që aji nuk duhet të kokrizohet, duhet të trazuar shpet. Asnjëherë nuk duhet të kokrizohet. Edhe në ndimon shumë teli. Nëse të trazojë për shumë me luk, ka përshtypjen dhe ishte më e vështirë pjesa. Dhe duhet të shtypje pak nëse do kishte kokra dhe pas taj duhet të edhim jashtu shumë gjalpe dhe ndyrë. Duke që në këtë ndyrë, në këtë sasi ndyre, do më thënë një luk me një luk shkon. Pa. Njërësht. Nuk. Po them që suksesi mos flasë para kohë, me ndoj që është asim. Se mos në. Mos skuqet më shumë se që duan.
Se kjo merë dhe një aromë të mirë kur sa më shumë të skuqet, sa më ngjyrë të bukur të marë. Sigurisht. Mbar një aromë kështu të pjekjes. Nuk e skuqim shumë, se mos na ngatrohen anvisat kur bëjmë bechamel. Bechameli nuk e skuqim shumë. Kjo vazhdon procesi, pastaj, edhe pse do ta skuqim, ne përsëri do ta kalojmë në zjerë. Ja, shikon, tani e ka kaluar masën e ngjyrës së verdhë, dhe duhet jemi shumë të kujdesshëm, ja, dhe pak. Sepse ç'ndodh? Në moment që ne do ta hedhim këtu, ajo nuk ruan këtë ngjyrë. Zbardhë pak. Ja, tani duhet, unë do t'i hedh pak nga ky ujë këtu. Dhe me një herë, do të hedh lëngun e pulës. Lëngu i pulës sigurisht që ka dhe sasin e kripës, o? Po. Po ka zirë. Tani i trazoj. Ja, shikon. Ndërkohë i hedh një sy pulës. E gjithë kjo, që ndodhë këtu, që nuk na u bë kokra, është merit e vajt dhe e gjalpit. Jo merita ime, se jam unë e zonja. Është vetëm merit e vajt dhe e gjalpit. Tani hedhim në tenxhere përkatëse, ku do të vazhdojmë procesin. Është e rëndësishme që ujin, kur një lukë të lutem, Niki, ujin nuk hedhim shumë, për 4 persona do të mjaftojnë, për shembull, të jenë garushet e mëdhaja, 2 garush, e për garushën që kam unë, 3 është më e vogël. Kështu që është mjaftueshëm. Tani, e trazojnë. Ajo do të trashet pak, besoj të një, do të lëmë që të marrë dhe një se do valoj. Form kremoze. Mirë, ja. Besoj se i duhet pak, një minut pak, të sa për të trashë dhe jo, për të fillo të fustu. Jo, dhe më shumë i duhet. Edhe më shumë, sepse na duhet të shkëputemi pak, zonja Vjollca. Ka një hapësirë publicitare për të rikthyer dhe për të vazhduar me recetën tonë. Dhe do të vazhdojmë tani me përbërësit e tjerë të jahnis me pulë dhe arra, që është edhe receta e parë që po gatuajmë, për gjitha anvisat që sa po e hapon ekranin e News 24, është vila 24 me pjesën e parë të këndit të gatimit, ndërko po shojmë që po zjen, zonja Vjollca, do të lëmë në temperaturë? Po, në temperaturë mesatare. Mesatare. Atëherë ja u tregoj anvisave që është mjaftueshëm e hollë për një jahni, kaq është jahni që bëjun. Po. Tani sipas dëshirës, nëse e doni më të plotë, mund të shtoni një lugë miell më shumë. Se është shi shije. Por thash asnjëherë mos e ngatroni me qumë me arra. Nuk është qumë me arra. Tani këtu kaluam në shtypsin e hudrave, hudrat. I bashkoj me arrat që janë të shtypura. I bashkoj me arrat. I trazojnë qik kështu me arrat, megjithëse do të hapet në dhe i hedh arrat këtu. I trazoj, nuk i lësh shumë, që të zjejnë, për arsye se arrat e zbardhin. Edhe po ta zjejmë tek hashurja, ja, mjafton kaq shiko, u bë akoma dhe më e plot. Hedhim dhe dy lugë uthull, të lutem, e ke? Po, thot e zakonshme uthull. Po. Një. Tani, si pas dëshirës, se cili nga ju, mund t'i hedhi në pjatë, po unë mendoj që mjaft është. Ka njerëz që nuk e duan fare me uthull. Ja. Sa të marrim një valë, e largojmë. Këtu kam vendosur një çik gjalp. E largojmë. Atë që veprosh besoj me piperin e kuq, ë? Po. Tek gjalpi. Sa të ngrohet çik gjalpi. I kam bërë paraprakisht këto që... Okej, okay. Me qëse ne po i përfundojmë, le themi, i përbërësit e recetës, po i shfrytëzojmë, do doja të bëja një përmbledhje të menus, është receta e parë, po gatuhet dhe po e përfundojmë, kemi vendosur dhe pulën në furë në fakt, për të marrë një ngjyrë të kuqërem të apo kafe. Jahni me pulë dhe arra është kjo recetë, një pulë do të zjeni, 50 gram gjalp, 3 lugë gjelle miel, 100 gram arra, 4 thelpin hudhër, 2 apo 3 lugë gjelle me uthull, 1 lugë gjelle gjalp, 1 lugë kafeje piper i kuq, kryp piper i zi. Kjo ishte receta dhe menuja jonë, dhe ne jemi drejt fundit të përfundimit të jahnis me pulë dhe arra. Zonja Vjollca, sa po ka hedhur tek pjesa e arave dhe lëngut pulës, po, që e trashëm me mirë. Gjalpin, kam hedhur gjalpin me
Me piperin e kuq. Me piperin e kuq. Kështu që tani nxjerrim mori komplet ngjyrë tjetër dhe tani është momenti të nxjerrim pulën. Copat e pulës, të cilat i vendosëm për të pjekur pak, ishin të zjera. Po. Për të marrë një ngjyrë të lehtë, aq sa që donim. Ka marrë sa për fare kuqi. Edhe mund të marrin çik më shumë, nuk ka problem. Tani vendosim një pjesë pule, ja. Vendosim një pjesë. Dhe mbi të shtojmë. Ishte kaq e thjesht dhe me kaq pak përbërës. Dhe Niki do të thotë tani se çfarë po provon. Po, ta marr një lukë që ta fto pak se se është shumë nxehtë. Ja, ta vim këtu. Tani është edhe piperi i zi që nuk e kemi përdorur, se mund të na i provojnë dhe fëmijët, dikush e do, dikush se do, i hedhim dhe pak, fare, piper të zi. Këtu mund të luash. Mund të fusësh dhe gjethe dafine, mund të mos të fusësh, si pas shijeve tuaja. Po unë prura atë çka është më e thjeshta për ju. Më e mira ishte dhe një vjosa. Asnjë shkallë vështirësie për ta gatuar. Mjafton që gjithë sekreti është tek shumë e shishme. Të pëlqeu? Shumë. Të mersisht. Dhe madje që theti nuk është komplet larg asaj qullit me arra, se kjo është edhe më e hollë më duket mua. Sigurisht, prandaj themi jani, jani është e hollë. Është më e hollë. Çervishi që i themi kryesisht kosovarët i thon çervish, është pak më i trash. Qulli akoma dhe më i trash. Shumë e shishme. Por, sigurisht ta provoni. Qull me arra ose çervish me arra dhe pul, vendos e shuaj me qumësh. Vendos edhe një 250 ml qumësh dhe lëngun e pulës dhe bëhet shumë i shishëm. Dhe çfarëzit i ka dhënë dhe piperi kuq, ë? I jep një shije. Po, e do piperin e kuq. Një shije pak. Ndërsa kur e bëj me qumësh, unë nuk e përdor piperin e kuq. Ma, kur mund të se mund të jetim edhe qumësh kësaj apo jo? Jo kësaj. Edhe kësaj mund të qullin e thjesht. Kur unë e bëj qull, po. Okej, po arrat i përdor sigurisht. Përveç se piperit të kuq, do të hedhësh edhe pak qumësh. Ai vetë receta e ka emrin qull me arra, me pul. Kështu që provojnë nëse do të mbetemi të të gjitha e dini ju këtë. Po, ndonjëherë harrojmë. Edhe unë këtu jam prandaj pikërisht për këtë që t'ja u kujtoj. Po, mund ta gatuani sot për drekë, se ishte shumë e thjeshtë. Nëse keni pulën te frigoriferi, merrni të freskët ku e merrni ju gjithmonë, zjeheni dhe me lëngun e saj bërni këtë jahni të mrekullueshme. Është momenti që ne të bëjmë një përmbledhje tani zonja Vjollca të përbërësve, sepse jemi drejt fundit të pjesës së parë, ka përfunduar jahnia me pulë dhe arra, kjo ishte receta e parë, sepse kemi punën në pjesën tjetër me recetën e dytë. Një pulë, 50 gram gjalp, 3 lugë gjelle miell, 100 gram arra, 4 thelpinj hudhër, 2-3 lugë gjelle me uthull, 1 lugë gjelle gjalp, 1 lugë kafe e piper i kuq, kri piper i zi. Pra, me sa e kuptuam ne avisat që të ndoqëm, kemi zier pulën, pulën, pjesët e pulës i kemi vendosur për të marrë një ngjyrë në furë. Po. Sa me interes të dëgjoj unë. Ja, kështë komplimenti që marrë unë nga Niki. Kjo më intereson shumë, vazhdo. Unë duke përsëritur kështu e mësoj dhe shkoj direkt e gatuaj në shtëpinë time. Të e di, kam qartë. Dhe më pas, sa lugë gjallë do të përdorim, aq lugë miell. Pra ne përdorim 3 lugë gjallë gjallë, e shkrim aty në temperaturë, hodhëm miellin, e trazuam vazhdimisht, ne hodhëm dhe pak vaj ulliri se nuk i ndajmë jaltit, sepse bashkimi me gjallpin vitam i bën dhe e shkëlqen si të thuash komplet recetën. Ja, pra, sekreti aty ishte, nuk ishte imi. Po. Më pas hodhëm pak ujë duke trazuar, duke i dhënë një ngjyrë jo ndryshe si nga beshameli, dhamë një ngjyrë kafe. Më pas e bashkuam tek lëngu i pulës, teksa e trazuam mirë e mirë. Më pas shtypëm hudrat, 3-4 thelpinj, i bashkuam me arrat e shtypura, i hodhëm tek lëngu në tenxherën që u bashkua bashkë me miellin dhe më pas në një tenxherë tjetër shkrim pak gjalpin, hodhëm piperin e kuq. E larguam me një herë që të mos në nëndihet dhe të në ndryshoj. Edhe në të ganë në temperatur, është nëzet, në banë vazhdo në zjerë. Po, e bashkuam dhe me pjesën tjetër, vendosëm edhe copën e pulës dhe ju bëftë mirë. Ne do të shiojmë pas pak. Jeni me mua? Tani ka... E meriton vjetën me ju. Po, tani ka hapësirë publicitare dhe flesh informativ, takojmë në pjesën tjetër. Mirë se u takuam në program, është pjesa e dytë e këndit të gatimit në vilën tonë. Do t'ju prezantoj më njëherë me recetën që do të gatuajmë tani. Po.
Do të gatuajmë një salat me patelxhan. Sigurisht, ka dhe aksesor të tjerë, salata, se nuk është një përbërës, po përbërës i kërësor janë patelxhanë, të cilët do t'i kalojmë, do t'i skuqim pak, do t'i apim qik ngjyrë sa të zverdhen, dhe pasaj do t'i plotësojmë me domate qershi, 100 gram, 150 gram, sa të dëshëroni ju nga shia, jo më shumë, dhe nuk duhet një sasi e madhe, 7 kokra, bëllë do t'ishin, 3 telpi hudhër, hudhra me patelxhanë në shkon shumë, gjysë stufe majdanos, 50 gram djath të bardhë të thërmuar, krip, piper të zi, kemi vaj ulliri patjetër, dy lug, jo shumë, mbasi do të kalojmë patulxhan në skuqim, në vaj për skuqim, një lug, dy lug, gjysë lug e fare, uthull, sa për shije, dhe vaj pash për skuqe. Si kam proceduar unë me patulxhanët? I kam pastruar, i kam prerë në kubik, i kam vendosur në krip, më pas i kam shplar, i kam thar, i kam vendosur në njësi. Këtu do të hedh fare pak miell. Juve mund t'i skuqni edhe pak miell, pa miell, po thith më tepër yndyrë. Ndërsa me miell një çik më pak. Ja, e shkund komplet miellin, që mos ket shumë, i gjithë mielli pothuajse ra poshtë dhe sa po të ngrohet vaj, unë do t'i skuq këtu. Kam hetur pak vaj, për arsye se e kam skuqur një pjesë që të mbaronim sa më shpejt. Dhe i ke vendosur për të kulluar atë yndyrën. Atëherë i vendos patulxhanët. Domatet që shi besoj se duhen të prera. Domatet jeshile të prera, domatet pomodorini që shi, të prera në gjysma. Largojmë këto. Kemi bërë pjatën gati, kaq miell. Nuk e kam shkruar në dhe rast të zezë, pjesën e miellit, se më varet se keni shien ju. Mund edhe mund mos t'i lyeni. Por, i ndyra do t'jetë qikë më tepër, kështu që mund të përdojnë një vaj pasaj në fund, mund të mos përdojnë. Por unë nuk mund të shpëtoj dot, pa patur të gjitha këto perimet erën aromën e vajs artis. Në tryezën tonë, mund të kombinojmë këtë recetën e salatës me jahnin zë një recetë? Po, sigurisht, nga që s'kisha fare perime, thash që të bëj, që të bëj. Patelxhanët janë shumë lirë në treg, dhe thash pëse jo. Dhe kjo salatë, unë e kam shkruar për 2 veta, po mund të hanë lirë shumë edhe 4 veta, nëse do të ambushësh pjatën kaqë, sa që kam bushur unë. Atëherë, i kthejmë. E kam aty edhe. I kthejmë deri sa të zverdhen, jo të tërësohen shumë. Pa të gjanët. Do t'i lëmë pak të marrin një ngjyrë si që kemi marrë, si që kemi siel në këto ngjyrë patulxhanët e tjerë. Zonja Vjollca, ne zakonisht kur flasim për mes inserteve dhe japim këshilla për mes inserteve, sigurisht bazohemi në një studim, në një datë të rëndësishme, në një të re shkencore e cila flet gjithmonë me gjuhën e përmirësimeve të vazhdueshme dhe kujdesit që ne duhet të kemi gjithmonë për shëndetin tonë. Do të fokusohemi tek shëndeti syve, në një ditë ndërkombëtare siç është shëndeti i syve, për një shikim të mirë, të qartë, kemi folur edhe për fëmijët. Do të ndalemi tek disa ushqime të cilat përmirësojnë dhe që na ndihmojnë në shikimin tonë. Forcojnë shikimin, forcojnë sytë. Mes tyre se po shihja përbërësit është edhe hudhra. Si një nga... Që ne kam grirë shumimët që mos të mbanë të herë. Që ne përdorim shpesh në fakt në gatimet tona, si kundërisht edhe tek jahnia. Një unë dhe ju me një listë ushqimesh të cilat përmirësojnë shikimin. Për të qenë të shëndetshëm, padyshim duhet të mbash një dietë të shëndetshme dhe një jetesë aktive. Por të qëndrosh i shëndetshëm, duhet të kujdesesh për veten nëpërmjet ushqimit, asetit ton më të rëndësishëm. Syt janë ata që preken më shumë nga një mënyrë jetese jo e shëndetshme. Shumë orë që kaloni në kompjuter, për shembull, janë të dëmshëm për shëndetin e tyre, si dhe tymi i duhanit apo smoku. Sëmundjet që lidhen me syrin mund të parandalohen duke ndjekur udhëzime ushqimore. Ja cilat janë disa prej ushqimeve më të shëndetshme për sytë tanë. Karota. Vitamina A është elbësore për të mbajtur sytë tuaj të shëndetshëm, pasi ajo përmban beta-karoten, një antioksidant me vlerë,
Përveç karotave të pasura me vitamin A, është edhe lakra. Mungesa e kësaj vitamine të çmuar mund të shkaktojë probleme në sy. Specat kanë përmbajtje të vitaminës C, një element i rëndësishëm për të patur një shikim të shëndetshëm. Gjithashtu ato kanë përqindje të lartë antioksidantësh dhe vitaminat të tjera që mbrojnë sytë tuaj. Ato mund të hajnë të freskëta në sallatë dhe për më tepër, specat i shtojnë shijen dhe ngjyrën pjatave tuaja. Spinaqi është shumë i pasur me hekur, gjithashtu përmban karotenoid, luteinën, që ndihmojnë për të mbrojtur sytë nga katarakti, antioksidantë të njëjtë janë gjithashtu të pranishëm tek sallata, jeshile, bizelet. Frutat, kivi, portokalli dhe hidet janë të pasura me vitamin C. Si që dim, vitamina C largon radikalet e lira që shkaktojnë dëme në sy. Soja përmban acidet yndyrore esenciale, fitoestrogenin, e vitaminën E dhe përbërës anti-inflamator që janë të mirë për sy. Fasulja, qumshti dhe kosi, por edhe vaj ullirit dhe i misrit, janë të mira për sytë, për shkak se ato përmbajnë një sasi të bollshme të vitaminës E. Hudhra dhe qepa të dyja janë ushqim shumë i mirë për të përmirësuar shikimin. Ato përmbajnë squfurin, i cili e bën lentën e syrit më të fortë dhe rezistente. Veza. Me përmbajtjen e tyre të squfurit, lecitinës, aminoacideve dhe luteinës, në fakt, vezët ndihmojnë për të mbrojtur sytë nga katarakti. Salmoni dhe sardelet. Acidet yndyrore omega 3 janë të rëndësishme për shikimin. Brokoli përmirëson shikimin. Ai përmban antioksidantë, të cilët mbrojnë sytë nga faktori stresi radikaleve të lira. Çokolata e zezë përmban flavonoide që mbrojnë sytë. Përveç këtyre ushqimeve ka shumë të tjera të dobishme për sytë. Dhe ne jemi gati për të nisur me montimin, si të thuash, të recetës. Kemi skuqur patalloxhanët, kemi dhënë një ngjyrë dhe po i heq zonja Vjosa për t'i kulluar në një letër dhe më pas të bashkohen me gjithë përbërësit e tjerë të sallatës. Kemi djath, kemi majdanos, hudhër, domate pomodorini, uthull, sallatë jeshile, piper i zi. Dressingu është i zakonshëm, zonja Vjosa, për këtë sallatë? I zakonshëm, vetëm hudrën do ta trazojmë së bashku me pak uthull. Tani, nga letra i kalojmë përsëri këtu në tas. Do të marinojmë kryesisht patullxhanët, dhe duke qenë patullxhanët i marinuar, shkon dhe tek domatet dhe ke majdanozi. Këtu do të hedhim pak uthull. Hem pak, ja. Gjysë lugë, një lugë është maksimumi. Pastaj, si pas dëshirës, mund t'i shtoni. Dy lugë, vaj ulliri. Krip. Piper. I trazojmë një këto të gjitha së bashku. Dhe më pas, do të shtojmë edhe hudrat këtu. Që të marinohet hudra, të marja të aromën e hudrës, varë, dhe më pas do t'i hedhim tek patullxhanët. Ja, u kriju ajo salca e zakonshme që ne zakonisht bëjmë... Në përdorim në për salata. Në për salata. Tu hedhim hudrat. Një lukë. Një lukë të vogën. Të vogën. Falemderit. Ja. Trazojmë lukën. Ndryshe nga erët e tjera që kemi përdorur dressingun pa hudrën, dhe mund të kemi hedhur hudrën. Këtu ndryshon pak, tani hedhim hudrat së bashku me vajnë të patullxhanët. Prandaj është e rëndësishme, unë prandaj lyva me mirë që mos të më thithëshin shumë vajnë. Hedhim dhe majdanozin dhe i trazojmë njëherë patullxhanët që të marinohen këshu mirë, ja, shkëlqen tani. Patullxhani,
Nuk hedhim shumë uthull për arsye se kemi djathin, a? Gati maksimumi një lugë ishte. Gjys lugë maksimum, nëse uthulla është e fortë, gjys lugë është mjaftueshëm. Hedhim domatet. Ne i ndajmë këto të dyja, desha të lija për dekor, por nuk ka problem. I trazojmë së bashku, edhe me domatet, edhe me patulxhanët. Na kaloi një kështu majdanos. Majdanos tek jahnia. Nuk ka problem. Se vetëm shije i jep. Do e heqim. E heqim, se po t'ishe për të dhënë shije, nike kishim përdorur vetë. Se na prish dekorin, jo për gjë. Ja, kjo është e gjitha. Është ajkosur. Ka marrë atë... Po, sepse ajo duhet konsumohet me një herë. Dhe kur ajkoset, po që është shumë e shishme. Shumë kur i zim pasulet, se një janë ajkosur. Ja, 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 një sekundë, që do t'a kthejmë këtu tani, atë? Po. Salatën, se në pjatën e zezë. E në mes. Nuk jep shumë kontrast. Një mënyrë e mirë për t'i shfrytëzuar patulxhanët, vetëm të mbushura, apo vetëm të pjekura, mund t'i sjellim në formë sallate, me këtë lloj mënyre, me djathin e bardh, me domatet qeshi, majdanoz, shumë pak uthull, vaj ulliri i kripë si gjithmonë, piper të zi që janë të pandashme në çdo dressing, hudhra që do të bashkohet tek salca që përdorëm. Pra, përbërës i kërësor është patulxhani. Salata me patulxhan, me nuja shihet në ekran, me gramaturën dhe me numrin për katës. A pjesa e miellit e bën që të ngjitet më shumë dressingu dhe jep një shije të mrekullueshme. Para se të skuqim pra patulxhan, nuk është për një porcion, ëh? Sigurisht që nuk është për një porcion, për një porcion do kisha nxjerr një mas maksimumi 2. Kjo është për gjithë familjen, nxjerrën 2 lugët këtu dhe secili merr sipas dëshirës. Ja, është e vërtetë. Urdhë. Kjo ishte sallata, do doja të njihshim tani përmes regjisave me koston e secilës nga recetat. E nisim nga kjo e fundit, e sallatës me patulxhan, që për 2 persona kushton vetëm 150 lekë, 2-3 patulxhan, 4 thelpinj hudhër, gjysmë tufe majdanoz, 50 gram djathi bardh, 6 kokra domate qeshije, 2 lugë gjelle vaj ulliri, gjysmë lugë gjelle uthull, krip, piper i zi dhe vaj për skuqe. Kjo ishte kostoja. Mendoj që ja vlen. Për këtë salatë unë kam shpenzuar pra 150 lek. Ndryshojmë atë rutinën e përditshme. 1500 lek të reja. Ndryshojmë rutinën e përditshme, si të thuash, të salatës me 1500 lek. Shumë mund të asha dhe si gjithë. Po pa tjetër. Po, nëse jemi dietë. Në Facebook, po edhe pa dietë. Po. Për në darkë, për shumë që është një vakt me 1000 lek. Kalojmë te kostoja e jahnisë. Jahnisë me ara dhe me pulë. Një pul, 50 gram gjalp, 3 lugë gjelë miell, 100 gram ara, 4 thelpinj hudhër, 2-3 lugë gjelë uthull, 1 lugë gjelë gjalp dhe 1 lugë kafe piper i kuq plus piper i zi dhe krip, kushton për 4 persona, nena ka kushtuar 480 lek. Për fjalë për një pul të vogël, rreth 300 lekshit. Është mjaftueshëm, ja, dhe mendoj që është mjaftueshëm për 4 persona, llogaritë që unë s'kam vendosur aty as qafën, as pjesën e kurrizit. Ja, ato mund të shfrytëzohen për një recetë tjetër. Jo, për recetë tjetër. Unë nuk i vendosa thjesht për dekor se nuk dorim të lëpim kockat. Jo, në familjen tonë do t'i zijim, se nuk do të jetë. Sigurisht, edhe unë familjen time. Që është pjesë e një recete tjetër, kam fjalën. Këto ishin 2 recetat për ditën e sotme. Zonja Vesa, faleminderit. Besoj se kanë qenë të mjaftueshme edhe paraqitjet e menuve për anvisat që duan t'i shënojnë përbërësit edhe t'i kenë në bllokun e tyre të kuzhinës. Ju shtohen 2 receta të reja ditën e sotme dhe unë si gjithmonë nuk ta harroj kurrë për shërbyer një gotuj. Për të dhënë dhe mesazhin e madh të konsumimit të ujit, është nikim fat. Recetat janë të vjetra, por ne i kemi prur për herë të parë këtu. Po, recetat të reja në recetë, kjo është një recetë shumë e vjetër. Unë kam ngrënë sa jam bërë për të ngrënë. Është vërtet, jo, është vërtet, por ne është më tepër ajo që ja kujtojmë anvizën. Kupton? Një erë në ditën e tyre, në gatimin e tyre, në mendimin e tyre për të mbushur tryezën plotë për plot. Faleminderit që na keni ndjekur. Sigurisht që këtu e përfundojmë këndin e gatimit. Balkanweb.com është portali ku mund të merrni të gjitha recetat e zonjës Vjota, të gjitha. Çfarë gatuhet këtu, i keni edhe në Balkanweb.com.
edhe të shpjeguara, edhe sasin e produkteve përkatëse, tek rubrika gatimi në portalin Lider të informacionit të thoja. Takohemi me Vilën vetëm pas pak, tu kemi përfunduar me këndin e gatimit. Falenderoj. Edhe unë ty, Rupapsh.